Kryeministër, atëherë sot hapet tuneli i Murrizit prej 3.8 kilometrash i gjatë, është plotësisht i përfunduar në gjithë komponentët e tij, domethënë dhe ana ndërtimore dhe elektromekanike, gjithçka është funksionale, kemi bërë testet mbrëmë deri natën vonë, nga ana tjetër edhe trupa e policisë rrugore e ka marrë tashmë detyrën për monitorimin, gjithashtu këtu ndodhen të vendosura njësitë e zjarrfikëseve dhe gjithçka është ashtu siç duhet. Në krahun tonë të djathtë kemi tunelin paralel që është tuneli i emergjencës. Sipas kodit rrugor, çdo tunel mbi 500 metra ka nevojë që të ketë tunelin e emergjencës, ka 11 hyrje dhe dalje tuneli i emergjencës. Gjithçka është sipas parametrave, në tunelin e emergjencës vazhdojmë me disa punime të fundit, por ndërkohë janë që të dy operacional. Nuk parashikohet që të ketë asnjë ndërprerje më të trafikut, duke qenë se, siç jeni dhe ju në dijeni, e kemi mbajtur deri në detaj të fundit të mbyllur, sepse ky tunel ka pasur vështirësitë e tij, duke nisur nga gjeologjia dhe projektimi dhe gjithçka tjetër, por mund të themi që është një nga pjesët e krenarisë së infrastrukturës shqiptare pa dyshim. Është një vepër arti, duke qenë se tuneli është i gjithi i blinduar në hekur, përndryshe nuk do të qëndronte. Pra ne në këto momente nuk po kalojmë në një tunel të gërmuar, siç është rasti i Llogarasë, por po kalojmë në një tunel i cili është i blinduar i gjithi në hekur, si një unazë hekuri. Në ndërkohë edhe pjesët e tjera të rrugës së Arbrit janë të përfunduar kryeministër, gjatë rrugës që keni ardhur sot keni parë edhe pjesën e skarpateve të shkallës Tujanit plotësisht të përfunduar. Ne i kemi shtuar një pjesë tjetër vitin e kaluar pikërisht rrugës së Arbrit, duke i vendosur edhe një segment të ri që është segmenti nga Maqellara në Peshkopi. Unë e kam inspektuar dje, kështu që në muajin prill ne do kemi mundësi dhe që ta dorëzojmë. Do të zgjidhim dhe pjesën andej nga Tirana. Absolutisht. Ajo pjesë duhet zgjidhur kryeministër sepse tani kemi edhe mundësinë për ta lidhur në lotin e 5 të Unazës Madhe, pra tek rrethrrotullimi i Tufinës, kështu që ajo është një pjesë që duhet zgjidhur dhe mundet patjetër që ta planifikojmë si një vazhdim të rrugës së Arbrit, pra hyrjen lindore të Tiranës. Por që duhet bërë edhe një plan për sa i përket pjesës pastaj tek shkolla e bashkuar, sepse dhe ajo mban një ngarkesë shumë të madhe aty, por që është pjesë e Bashkisë Tiranës, ajo duhet parë se si do bëjmë lëvizjen. Për sa i përket hyrjeve, ne po bëjmë një studim të ri. Duke qenë se kemi krijuar unazën e madhe të Tiranës tani, të gjitha hyrjet duhen riparë. Edhe hyrja e Kamzës nuk plotëson më kushtet për të qenë hyrje e kryeqytetit, sepse lidhet në autostradën Tiranë-Durrës dhe nuk lidhet më në unazë siç duhet lidhet. Kështu që jemi duke bërë projektin edhe nga Kamza, pra në hyrje Tiranës për të dalë direkt në uh, pjesën pas Shqiponjës, pra në lotin e parë që e quajmë ne të unazës së re, të madhe. Kështu që mund të shikojmë dhe dizenjojmë dhe pjesën e Tufinës për ta lidhur direkt në unazë të madhe. Po, edhe dali, ti shkon direkt te rrethrrotullimi dhe pastaj shkon vjen nga rruga e Arbrit, futesh në unazë të madhe për t'u shpërndarë nëpër Tiranë apo për të vazhduar në autostradat e tjera, sepse mund të vi nga rruga e Arbrit e duhet të ikin në Elbasan. Po, ja, po këta një shkru që këtë ca e tipa që po pse, pse e lyn tunelin me dorë? Që shkjo, si, si e dunë Po me që ta lyn tunelin? Si e dunë të, si ata që thonë pse është hekurudha me korsi, po ku i kam pa, ku kam pa hekurudhë me dy korsi, ke pa një hekurudhë që të ecin trena me dy korsi, e pse e botë hekurudhën me një korsi, nuk e di më. Komente dhe smirë do ketë sa dush kryeministër, por jo, është realizu një pretendimet e këtyre tani ka 100 vjet që e presin këtë rrugë. Duhet me i thënë gjërat siç janë. 100 vjet ka që pritet kjo rrugë. Hë Vali, Plotësisht e vërtetë. Ne Dibranët jemi super të lumtur për realizimin e kësaj vepre. Dibra shpëtoi një herë e mirë nga distanca dhe po hyn drejt rrugës së zhvillimit. More Dibra nuk shpëtoi se Dibra këtu ishte.